Përcaktimi i datës së zgjedhjeve të ardhshme në Gjermani u bë ditët e fundit një objekt debatesh politike. Tani partia qeverisëse SPD dhe partia kristian-demokrate CDU randë akord për të mbajtur zgjedhje të reja parlamentare më 23 shkur 2025, rreth 7 muaj më herët se sa ishte planifikuar për para se koalicioni qeverisës të rëzohej javën e kaluar. Kancelari Scholz do të shtroj çështjen e vot besimit më 16 dhjetor. Nëse humb, ashtu si kurse pritet, presidenti federal ka 21 ditë kohë për të shpërbër parlamentin. Pas kësaj, si pas ligjit, zgjedhjet duhet të organizohen brenda 60 ditësh. Më shumë se 60 milion gjerman kanë të drejtë votimi, ata duhet të jenë në moshën 16 vjeç të paktën dhe të kenë banuar së paku 3 muaj në vit në Gjermani. CDU dhe partitë e tjera opozitare fillimisht kërkuan që zgjedhjet të zhvilloheshin më herët që në janar, ndërsa kancelari Olaf Scholz kishte synuar fundin e marsit ose fillimin e prillit. Arsyetimi i tij ishte se qeverisi duhet kohë për të miratuar ligje të rëndësishme pothuajse të përfunduara. Gjithashtu, autoriteteve përgjegjëse do të duhet kohë për të organizuar zgjedhjet siç duhet. Autoritetet kanë shumë punë për të bërë, thotë Deutsche Welle, por çfarë do të thotë kjo datë për partitë që tani kanë nisur fushatën zgjedhore? Nuk është problem për partitë më të mëdha tani, thotë eksperti i ligjit zgjedhor dhe ish politikan i partisë së gjelbër Zik. Ato tashmë kanë nisur planifikimin për zgjedhjet e ardhshme. Për momentin, thot eksperti, është më shumë një fazë ku partitë po hartojnë listat e tyre, kështu që nuk është një dramë absolute. Por gjërat ndryshe janë për partitë më të vogla politike. Ato nuk kanë burime dhe stafin për të krijuar shpejt listat e kandidatëve. Pasi të kenë emëruar kandidatët e tyre, u duhet të mbledhin dhe në shkrime që të miratohen. Në çdo land, partitë e vogla duhet të mbledhin në shkrime deri në 2000 mbështetës në mënyrë që të lejohen të votojnë. Kjo është e vështirë dhe për shkak të dimrit, por do të ishin kushte të padrejta për partitë shumë të vogla, thot eksperti. 43 parti të tilla të vogla kanë marrë pjesë në zgjedhjet federale të vitit 2021. Partia Volt tani e sheh problemin kryesor në gjetjen e mjaftueshme të vullnetarëve brenda një kohe kaq të shkurtër, dhe posterat të mjaftueshëm me të cilët mund të reklamohet. Çdo problem praktik është relativisht i vogël në krahasim me problemet që mund të lindin. Nëse organizimi i një zgjedhjeje bëhet pjesë e debatit politik, thotë eksperti për të drejtën elektorale. Nëse ju delegjitimoni institucionet e pavarura zgjedhore, atëherë vërtet i vini së pa demokracisë sonë. Nëse rezultati i zgjedhjeve nuk konsiderohet i pavarur dhe i përcaktuar sakt, atëherë askush nuk mund të ndihet më i lidhur me të. Pasojat u pan 4 vite më parë në SBA. Mosmarrveshja mbi mashtrimin e pretenduar zgjedhor pushtoi vendin për vite me radhë, thonë ekspertët.